Në vendindjen e tij gjatë ditës së sotme kanë bërritur ish krye parlamentari i Kosovës Kadri Veseli. Kjo vizit u zhvillua pas vdekjes së nënës së tij një ditë më parë. Nën masa të rrepta sigurie nga Uleksi dhe policia e Kosovës, Veseli fillimisht vizitoi varrin e nënës së tij e pastaj familjen. Vizit në vendin ku po pritet për ngushëllime Veselit nuk ju lejua, e madje nuk dihet se sa do të qëndrojë në Kosovë. Në vendlindjen e ti, i u mundësua të vi tek pas disa dite të vdekjes së nënës së ti. Në përsjelljen e veturave të Uleksit dhe policisë së Kosovës, ish krye parlamentari Kadri Veseli, pas vizitës te vari nënës së ti të ndjerë, në Broboniç të Mitrovicës, arriti në shtëpinë e familjes së ti. Për ngushëllimet të nënës së tij e cila vdiq ditë më parë, erdhi sot në vizitë ish krye parlamentari Kadri Veseli, të cilit vizita i u lejua për këtë arsye. Si fillim ai u prit nga gruaja e tij dhe djali, e më pas ati vizituan edhe pak familjar, pasi të njëjtit nuk i lejohet që të takohet me shumë njerëz. Veselit nuk ju lejua që të marë pjesë në vendin ku po priti për ngushëllime. Madje, askush nuk u lejua të afrohet 50 metra afër shtëpisë së tij, përveç familjarëve të pak të cilët shkonin të atakonin. Vizita e tij në shtëpinë e familjes gjati diku rreth 3 orë, e kjo bën që të jetë vizita më e gjatë e tij në vendlindje si para burgosur, pasi që nuk ishte lejuar të qëndronte herëve të tjera më shumë se gjysmë ore. Me të përfunduar kjo vizit, veturat u nisën drejt kryeqytetit Prishtinës. Por ende nuk dihet nëse kjo vizit do të zgjas apo jo, pasi që nga dhomat e specializuara në një përgjigje për RTK-n nuk kanë dhënë detaje. Gjyqtari i procedurës paraprake udhëzoi sekretarin që të menaxhojë një vizit para burgimit në Kosovë. I akuzuari mbetet në paraburgim dhe në kujdestarinë e dhomave të specializuara. Për arsye operative dhe për të respektuar privatësinë e zotrit Veseli, ne nuk mund të ofrojmë asnjë informacion shtesë për vizitën e kujdestarisë në Kosovë. Kadri Veseli, Hashim Thaçi, Jakub Krasniqi e Recep Selimi, më shumë se një vit, po mbahen në paraburgim shkaku një akt akuze të përbashkët për krime lufte dhe po gjykohen në Hagë.